Vetëm në vitin 2016 të hyrat në doganën e Kosovës pritët e arrinë shumën mbi 1 miliard eurosh. Aktualisht të hyrat në doganën e Kosovës janë 164 milion euro, shuma prej 1 miliard eurosh e të hyrave konsiderohet si shifër rekorde, pasi që nga themelimi i doganës nuk ka arritur të mbledh kaq shumë të hyra. Krahasuar me vitin e kaluar të të njëjtës periudhë, në doganë janë inkasuar 11% më shumë të hyra. Kështu ka deklaruar zëdhënësi i doganës Adriatik Stavileci. Nëse analizon kryesisht rritja e hyrave, vreje që fillimisht është performanca e mirë e doganës, pastaj është luftimi i kontrabandës dhe evazionit fiskal, cilat kanë ndiku normalisht fuqizimi i dy pikave doganore në veri, ku edhe tani më edhe ato funksionojnë si gjitha pika tjera në gjithë teritorin e Kosovës, dhe normalisht edhe kontrolli më i mirë i gjitha produkteve gjatë të procedurave të importit dhe eksportit. Ndërsa njohësi e rrethanave ekonomike Mustaf Kadriaj ka thënë se ideja e qeverisë që përmes doganës të mbushet arka e shtetit nuk është në të mirë të vendit. Nuk po reflekton mirë në fakt qeveritë, e mbas luftës sidomos prej vitit 2009, shihet se një diçka që qeveritë në Kosovë janë të orientuar në vetëm në import. Thotë nuk po kanë politika që ngritin e produktivitetit vendor, por që për me imbulu me e plëcu në fakt arkin e shtetit, janë fokusu më së lehtë dhe thotë në doganë, kështu që me një farë mënyrë bizneset nuk kanë ka t'ja mbajnë me një farë mënyrë, kështu që vetëm për mes doganës ata kanë gjithë mënyrën matë mirë të ambushën arkin e shtetit, që kjo është një qeveri konsumus. Kadria i thotë që mungesa e strategjisë politike për të rritur produktivitetin brenda vendit, ka bërë që qeverit e pas luftës të përdorin doganën për të mbushur arkën e shtetit.